Benita, e di që brenda këtyre mureve kam bërë shumë gjëra të këqija. I kam menduar netëve të gjata, i kam kthyer në mendje fjalët, veprimet, heshtjet dhe gabimet që ndoshta nuk kam pasur kthim. Ka momente kur e ndjej fort se ai nuk do të mi fal kurrë, dhe kjo më rëndon më shumë se çdo nominim apo përplasje këtu brenda. Sepse ka gabime që nuk maten me lojen, por me zemrën. Ka kaluar një vit që nuk jemi parë. Një vit I tërë pa një shikim, pa një përqafim, pa një bisedë të sinqertë sy më sy. Një vit që duket si një përjetësi, sepse mungesa nuk matet me kohën, por me ndjenjen. Çdo ditë që kalon e kuptoj më qartë sa shumë peshë kanë pasur ato që kemi ndërtuar bashkë dhe sa lehtë janë thyer nga gabimet e mia. Këtu brenda kam kuptuar shumë gjëra për veten. Kam parë anë të mia që nuk I njihja, kam reaguar gabim, kam lënduar, kam folur kur duhej të heshtja dhe kam heshtur kur duhej të flisja. Nuk po kërkoj justifikime, sepse nuk ka. Janë gabimet të mia dhe I mbaj mbi supe. Dhe ndoshta pikërisht kjo më frikson më shumë, mendimi se disa gjëra, sado që ti kuptosh vonë, nuk rregullohen dot, më dhemb ideja që ai nuk do të mi fal. Jo sepse nuk e meritoj ndëshkimin, por sepse e di se brenda meje ka ende ndjenja, kujtime dhe respekt për atë që kemi qenë. Ka momente që pyes veten nëse do të kisha bërë ndryshe, po të kisha pasur më shumë durim, më shumë qetësi, më shumë pjekuri. Por koha nuk kthehet pas, dhe e vetmja gjë që më mbetet është të pranoj fajin dhe të rritem nga ai. Një vit larg më ka mësuar se mungesa nuk shëron gjithmonë, ndonjëherë vetëm e thellon dhimbjen. Dhe megjithatë, edhe mes kësaj dhimbjeje, ka një ndjenjë të sinqertë brenda meje, pendesa. Jo për t'u dukur më mirë, jo për të fituar simpati, por sepse e ndjej realisht, nëse ndonjëherë do të ketë falje, ajo do të vijë vetëm nga zemra, jo nga fjalët. Deri atëherë, më mbetet të pranoj se kam gabuar, të jetoj me pasojat dhe të shpresoj që një ditë, qoftë edhe në heshtje, të kuptohet se jo çdo gabim vjen nga mu.